Kurkosova mundet pse nuk munden edhe Donetsku dhe Luhansku. Ky është mesazhi që presidenti rus Vladimir Putin i dha sekretarit të përgjithshëm të Kombeve të Bashkuara Antonio Guterres. Gjatë një takimi në Moskë, Putin po ashtu deklaroi se shprehja e vullnetit të banorëve të Krimes dhe Sevastopolit është rast i njëjtë me shpalljen e pavarësisë së Kosovës. Por, siç shkruan Evropa e Lirë, pavarësinë e Donetskut dhe Luhanskut e ka njohur vetëm Rusia. Për pjesën tjetër të botës, këto territore janë ende pjesë e Ukrainës. Ndërsa pavarësia e Kosovës është njohur nga më shumë se 100 vende, përfshirë SBA-n, Kanadën, Gjermaninë, Britaninë dhe Francën. Dallimi vetëm ndërmjet dy rasteve ishte se në Kosovë ky vendim për sovranitetin u miratua nga parlamenti, ndërsa Krimia dhe Sevastopoli u sollën me referendum barkombëtar. Por para se të mbahej një referendum për ndarjen nga Ukraina në Krime në mars të 2014-s, njerëz të armatosur dhe me uniforme ushtarake sulmuan parlamentin rajonal dhe ngritën flamurin rus në majtë ndërtesës. Ndërsa deklarata e pavarësisë Kosovës u shpall nga kuvendi i Kosovës në shkurt të vitit 2008, para se Prishtina të shpallë të pavarësinë, në Kosovë vendos një administratë ndërkombëtare në bazë të rezolutës 1244 të OKB-s. Gjykata ndërkombëtare e drejtësisë në Hagë, më tej, ka deklaruar në opinionin e saj këshillues se shpallja e pavarësisë së Kosovës nuk e ka shkelur të drejtën ndërkombëtare. Ata u sollën praktikisht në të njëjtën mënyrë si njerëzit që jetojnë në Kosovë. Ata morën vendimin për pavarësinë dhe më pas na u drejtuan neve me kërkesën për t'u bashkuar Federatës Ruse. Rusia aneksoi gadishullin Ukrainës të Krimes në mars të 2014-s, dy ditë pas referendumit për ndarje, ndërsa Kosova pas shpalljes së pavarësisë nuk i është drejtuar asnjë shteti fqinj me kërkesën për t'u bashkuar.